Hy ish minister i ashtëm dhe deputeti Partiz Demokratik të Kosovës, Enver Hoxha, ka kritikuar kërminisën e Kosovës Albin Kurti për politikën e jashme duke e qëtër qërët diti. Për mes një shkrimi në rritit social Facebook, Hoxha i ka thënë se qeveria s'ka pas kur farë në politikën e jashme, duke mos arritur as një antarësim substancial e një organizat në drëgumtare. Situatën e qëtër qërët e politikës e jashme të Kosovës dhe kultur të papegjeshmëris e qeverisë në vend që ta kishtë si rezultat të fund vitit marrën e statusit të kandidatet të BES, marrën e partneritetit për pachet të NATO, së antarësimin në këshillin e Evropës, dhe antarësimin e Kosovës në një organizatë nërgumtare, sot bëjtë të ditur të sa asociacioni, arkitektve të Kosovës i është bashkuar këshillit arkitektve të, të Evropës, janë tare vëzhguesi, ironizej hoqaj. Kosovë e përmjulli këtë vit pas një rezultat të vetëm dhe vetëm e lajme për vizitat tja shvendit, që s'kan asgjëmë shumë se vetëm një turizë politikë, qëfar nga dhe njime sot dhe qëfar mjerimi politikë.